Edhe kjo fundjavë ka nisur me një fluks të lartë mjetësh në pikën kufitare të Murinës, së paku 7000 qytetar kanë hyrë nga Kosova në Shqipëri në orët e mëngjesit për të pushuar në Bregdetin Shqiptar. Në pikën kufitare të Murinës, gjatë të së shtunës ka pasur fluks të lartë qytetarësh e mjetësh, edhe pse nuk është ndjekur procedura e zakonshme e kontrollit. Policia kufitare e Shqipërisë dhe Kosovës ka zbatuar procedurën e kalimit të kufirit pa kontrolle sipas protokollit ndërqeveritar. Ndërkohë se zoni turistik ka arritur ndjeshëm fluksin e hyrjeve dhe daljeve gjatë qershorit në pikën e kalimit të përbashkët të Shqipëri-Kosovë. Kështu nga shërbimet e stacionit policor kufitar Morin, për muajin qershor të këtij viti janë propunuar në hyrjet e Republikës së Shqipërisë 580.633 shtetas dhe 181.594 mjete dhe në daljet të Republikës së Shqipërisë 553.825 shtetas dhe 178.577 mjete. Fluksi i lëvizjes në dy anët e kufirit të përbashkët Shqipëri-Kosovë pritet të jetë në rritje gjatë korrikut edhe gushtit. Kalimi në pikën kufitare të Murinës, siç dihet, të bëhet me procedurë të lehtësuar në 9 muaj të vitit dhe në fundjava e festa. Më herët, kjo periudhë e lehtësimit të lëvizjes ishte në 4 muajt e verës. Kujtojmë se gjatë vitit 2023 janë regjistruar në hyrje përmes kësaj pike kalimi 1.445.204 shtetas shqiptar dhe 4.430.161 shtetas të huaj.